Sot jam para jush për një mesazh, por duhet theksoj një mesazh pak të vonuar për faktin e vetëm se kam dashur të respektoj punën me detmohim të madh të komisionerëve tarë në numrimin e votave, proces i cili po shkon në kutitë fundit. Më së pari, me lejoni të shpreh mirënjohjen time të pakufishme ndaj qindra e mira qytetarëve shqiptar, të reja, të ri, burra dhe gra, fëmijë dhe të moshuar, që më shoqëruan mua nga Koshovica në Tropoj, me mikpritjen më të çiltër, më fisnike, më entuziaste që kam provuar ndonjëherë, në shi dhe rrëmbesh, në vap dhe pikë të diellit, herë të mëngjes dhe vonë në darkë. Ne shtërnguam duart njëri me tjetrin, shkëmbyem mendime. Ndoqet me vëmendje alternativën tonë, brohoriten me entuziazëm në mitingjet tona dhe më dhënë mua si dhuratë më të çmuar, fushatën elektorale më të pasur, ndofta më të bukuren dhe më masive të jetësive. Unë personalisht, një lloj si ata, jam përpjekur të bëj më të mirën. Kam punuar me energji, përkushtim, entuziazëm, edhe më të madh se në shumë fushata tjera. Por unë sot duhet të përulem me nderimin më të madh para militantëve, anëtarëve të thjeshtë të Partisë Demokratike, për sakrificën, mundin, djeshtin e tyre, në këtë fushatë dhe në gjitha fushatë. Ata janë energjia e pashteshme e Partisë Demokratike dhe të gjitha betejave të saj. Shfrytëzoj rastin të falënderoj me përzemërsi kandidatët për deputet të Partisë Demokratike, shtabet e tyre elektorale, komisioner tanë për përkushtimin e tyre të madh në këto zgjedhje. Duhet falënderoj me shumë mirënjohje të gjithë qytetarët shqiptar që në këto zgjedhje votuan për Partinë Demokratike kandidatë të saj, vendosin besimin e tyre tek Partia Demokratike dhe Sali Berisha, si dhe çdo shqiptare e shqiptar që mori pjesë në këto zgjedhje duke ndërruar me votën e tij sistemin ton pluralist. Të dashur demokrat e demokrat, qytetare dhe qytetarë që keni mbështetur dhe mbështesni Partinë Demokratike, unë e di se sot të gjithë ju ndiqni jo pa prishtim këtë fjalën time. Dhe kjo është e ligjshme, sepse ju me të drejtë prisni dhe meritonit sot një fjalë tjetër nga unë. Por unë jam këtu para jush jo për të komunikuar rezultatin e zgjedhjeve, sepse ai tashmë është i qartë për çdo njeri dhe natyrisht i pranuar nga unë dhe Partia Demokratike. Por jam para jush për të njohur me një vendimin tim. Në karrierën time politike më shumë se dy dekada, unë në çdo pozicion që kam patur, kam ndjerë veten si shërbëtor juaj dhe i vendit tim. Dhe e kam konsideruar këtë privilegjin më të madh të jetës sime. Kam bërë gjithçka të përmbushme për kushtim, derë dhe dinjitet detyrimet e mia ndaj jush, duke qenë gjithnjë vendosur se do largohesh nga postet e mia ditën e parë, që unë të konstatoja se arsye shtetësore nuk do më lejonin të përmbush detyrimet ndaj jush. Lavdi Zotit, kjo nuk ndodhi. Energjitë mia sot janë po ato që kam patur. Përveç kësaj, unë gjithki kam qeni vendosur i bindën plotësisht. Unë kam qeni gjithki vendosur t'i bindën plotësisht verdikit sovranit, i cili foli qartë për të zgjedhje. Unë ju përkasa atyre politikanëve që besojnë se ai nuk gabon, që besojnë se ai ka gjithki të drejtë. Në këto zgjedhje, ne paraqitëm para qytetarëve shqiptar një program konkret për përfundimin e projektit Shqipëria vendi i zhvilluar,
rritje e rrogave dhe tensioneve, krimin e mbi 200.000 vendeve pune, punësime në parësi të krive, dhe shtetet fuqizë për biznesët dhe fërmerë, integrim në Shqipërisë bashkimin Europian. Mirë po, qytetarët tanë votuan me shumicë projekte kundërshtarit tonë, të bazuar në premtime që ne nuk mund t'i bënim, si shërbimi shtetësor falas për të gjithë, heqin e taksës biznesit vogël dhe të vëshërës për ushqime dhe ullin e taksë për 95% qytetarëve shqiptarë. Këto premtime ne nuk mund t'i bënim, sepse ato, në filozofinë dhe parimet tona që ne besojmë, janë bjendesh në konkurencën e ndeshme, me lirinë ekonomike, me bazin sociale. Në këtë rast, duke pranuar rezultatet e zgjedhjeve, uroj kundërshtarit fituesit të zgjedhjeve mbarësinë detyrën e tij të lartë, dhe uroj që qytetarët shqiptar të gëzojnë një jetë gjithnjë më të mirë. Miqtë e mi, në këtë fushatë ju keni punuar fort. Por kjo nuk ndodhi. Ne i humbëm këto zgjedhje dhe besoni mua se për këtë humbje e tërë përgjegjësia bie vetëm mbi një njeri, vetëm mbi mua, Sali Berishën. Kështu që... Nga të gjitha funksionet e mija në forumis demokratike, të jem thjetur promovuar si opozit vlerat parimet themelore të programit ton për të shtruar atë parve. Ndaj dhe ju lutëm të mos gaboni të merë një kusidori këte fjalë, si një fjalim lam të mire, i tilë ju nuk është, madje partia demokratike, antarë dhe mështetës të saj, nuk do në gjojë në njëherë fjalim në lam të mirës për fakt dhe thjeshtë, saj do ishte një fjalim të cilin unë zdo mund të lezoja kur të da por alternanca e pushtetit me ndaj dhe sot si pushtet morali i këtij vendi është e domosdoshme të qëndrojmë më të vendosur, më të bashkuar se kur të vazhdojmë luftën detyrë